Po Po e le kanë cil? ditë ti shania, me nënë që e kanë vrohë, por e me faturin se po ko, fo, po ko sene që të më thonë kokësit burgusë në sërbi që të më faturin e o gjallë dhe kena puna për burgje. Qysh fatuni i gjallë, kur? Qysh fatuni i gjallë? Qysh gjallë? Na kena ambasadë, kena shtetë, kena ministrë, kena kryetarë, kena policië, ushtri. Edhe në Sërbinjeti kanë sigur na. Edhe plus e kena Amerikën, ka pak shpërdhejt me neve, ka pak shpërdhejt me Sërbija, ja. Edhe normal që dela dynëja, del gjopja, ja, tja. Pa të unë i kanë rru jetë është, le që a thujnë të në TikTok për ka dy gifta, për ka tre lojka që shiten, A ku se këtë TikTok shiten për ka tre lojka. çaj personi që e kena po të më në hon fatanajrizi? Pa të në herjizë, jo. Bile, që ku i ka dhe fëtët paqë, ta? Ta është i gjojt dhe fëtët paqë, ta kështu që mund të më vrejt pak ma mirëm. Me shka dojtë. Shka pëta mërmenja të ishanin i me, dhe sot e djetë e lifatën, a e ka vro vetën, a e ka vro policia? Ja, qëre se unë e këmë analizu mirë A? se Fatën Hajrizi ka vrohë vetën atë. E dipë që ka vrohë, qëre Fatën në original, që se kanë këta të paqët. E shë kjo ploga këtu që është për mi veshën. Edhe këtu është revolat nërfyt. Kënë në kuptën se, mos u plagu kë, kërë i ka po që dynë me zonë për zxolli, i ka dhonë altis në rëfit, i ka dolë për mi. Se plumi kur hen mrana, ban, kur hen Po, mrana, këllë e ko. dakor, në vishë pak, plumi kur hen mrana, e ban i birë të vëgull, për kur del jashtë, e Shpun është. qanë il kur në mishën. Dhe ma onë që ka hen mrana, ka dolë nalt, edhe altë je ka ronë në rëfit, ku e ko këto. Edhe, jo që aja ka nalt, nuk kuptën që, kër e në afrua të, kam po që kërë ka vrë vetën, e ka dolë në plumë për mi. A kupton? Edhe kështu që ky fatunë ose na një mi fatunën e një familja vetë një fin ton. Edhe kisha më thonë që në 2024 në kohë na Avni Rustem na ikon. Unë kisha më thonë Avni Rustem i dytë kon Fatën Hajrizi. Sa Avni Rustem ka marrë rrugë me shkum Paris te e sa poshtë optoni. Edhe Fatën Hajrizi ka marrë A rrugën ka jashtë poshtë vendit vet ka opcion, bodon. që dhe o konë qëllimi fatë unë, që anë se ti ke full, qëllimi ti se konë me vro kërkan, nëse s'ka bëhe, ka poshtë plan me dole jashtë. Valohi, as të une, as fatë une, as kërkosh në kina budol që me bodam në Kosovë, e në Milet, e njerëz. Se jash njerë u mërzit në burg, ka desh me dole me jetu pak ma mirë. Edhe në moja ratin, se më kanë bove, pra më kanë shkru edhe pa prëva pa kur gjeheq, që shpo shkru në plet gazeta, pa prëva pa kur gjeheq, vishë rrinë të shkru, une personalisht, jam në Bujanovc, që pëtë e apëllë numërin temë, për kur rejsh të pravu një herë allo. Pravu, në rejtë lja pravu, e të ashti, për të apel numërin të jam. Me pollë, kjo jam e o numër, thirru, se numër jam është kjo, publikisht ju thamë, se unë nuk i tutë në kërkuna për pozitit, plus 3 8 një, shkruj, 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 thirru, pa. Plus 3 8 një, 6 5 8, 9 6 një, 8 4 5. Çe po provoj po thirrri. A, thirrëm. Çe për publikin se s'po besoj. Dakor, dimit. Po çajos valoj.